E gjeti një musliman që s'i ban Allahut gjynah. Sikur që ishte Imam Shafi'iu. Imam Shafi'iu. Fillun disa nxanësat vet m'i thanë, janë rritë çmimet hoxhë. Sikur që kohën tonë. Ka hip ajo, ka hip kjo. Tha Imam Shafi'iu. Tha nëse s'dit sigurt te vetja diçka, pos qësaj pune, mjafton. Po nëse s'jam i sigurt te vetja, pos këtë punë, tha qëta e kam, ta dini qëta e kam. Tha cila është ajo? Tha kurrë fukarallëkit s'ju kam tut. Kurrë fukarallëkit s'ju kam tut. Tha si ka mundësi? Tha fe inne li rabben ghanija. Sepse unë e kam një zot, ai o shumë i pasër. Këta e dina ketë, po prapë po tutmi. Këta e dina ketë, ama kur po shkojna te duqani, shumë paska hip buka. Kjo është ajo që s'e kena si Shafiu, se ai e din inne li rabbe, unë e kam një zot. Ama na s'e thojna këta, e di pse s'e thojna? Se i kina bo shumë gjynah. Me bo m'i çu durt, s'na përgjigjet. Me bo me bo benta, gjithë ditë bojna benta, prapë s'nuk na sheh.